Tregu i kriptomonedhave është rikthyer fitimeve në sesionin e së mërkurës pas humbjeve të realizuara një ditë më parë. Në këtë mënyrë Bitcoin është ngjitur sërish pra nivelit të 36.000 dollarëve. Analistët shprehen se tregu po përpiqet të gjejë një stabilitet, ndërsa muajin e kaluar Bitcoin fitoi 37% të vlerës. Kjo rritje e dukshme e çmimit ka rikthyer interesin dhe motivimin e investitorëve në hapësirën e kriptove pas një periudhe në stagnacion. Gjithashtu analistët dhe ekspertët e tregut janë optimist për perspektivën e kriptove edhe për 2 muajt e mbetur të vitit. Kjo ndjenjë e riportërie rritse pason një rikuperim të fuqishëm gjatë 9 muajve të parë të vitit, periudhë gjatë së cilës Bitcoin është rritur me 124%. Sipas analistëve ka pasur disa faktor kyç që kanë ndikuar në këtë rritje. Së pari është pauza në rritjen e interesave nga Rezerva Federale. Në dy takimet e fundit, Banka Qendrore Amerikane ka mbajtur të pandryshuar në intervalin nga 5.25 deri në 5.5% normën bazë të interesit, vendim që ka pasur një ndikim të rëndësishëm në rritjen e kriptomonedhave. Një shtytës tjetër i rëndësishëm i optimizmit të investitorëve është edhe pritshmëria që Komisioni Letrave me Vlerë dhe Shkëmbimeve në SBA të miratojë fondet e tregtuara në shkëmbim në Bitcoin ose siç një ndryshe ETF. Miratimi një ETF-je të tillë do të ishte një moment historik për tregun e kriptomonedhave, pasi do të siguronte investitorëve tradicional një rrugë të rregulluar për të investuar në Bitcoin dhe në kriptovaluta të tjera përmes tregjeve të rregullta të aksioneve.